Kesha e hyri në rrjetet sociale të dielën për të ndarë fotografitë të mrekullueshme me bikini, me 3.3 milion djegëse të saj, ylli i popit 37 vjeçare, e cila sapo publikoi këngën e saj të parë si një artiste e pavarur, modeloi një rroba banje të zezë me dy pjesë dhe shtoi një mbishkrim duke thirrur komentuesit që të bëjnë përqeshje të trupit. Nuk mendoja se në vitin 2024 njerëzit ende mundohen të të turpërojnë për trupin, por janë shumë krenare për trupin tim, ajo ka kaluar shumë, filloi ajo mesazhin. Krijuesja e hitit TikTok vazhdoi. Ajo ka thyrë kyçin e këmbës në sken dhe ka përfunduar shfaqjen. Ajo ka mbajtur zemrën time të thyrë së bashku. Duke përmendur drejt për drejt kritikat, ajo përfundoi: "Ata që mendojnë se po më turpëroni, ju në fakt po më bëni të ndihem shumë e fuqishme. Kështu që për ty shpresoj që një ditë të ndihesh mjaftueshëm e plot për të mos e përmbysur gratë e tjera. Ndërkohë më urrej më fort", shkroi Kesha. Imazhi i parë tregoi yllin e lindur Kesha Rose Zebret. E shtrirë në një sipërfaqe shkëmbore në natyrë me shpinën e saj të harkuar.